Senati italian ka vendosur të shtyrë ratifikimin e marrëveshjes tripartite që Itali, Greqia, Shqipërinë në lidhje me kalimin e gazelcit Trans-Adriatic Pipeline, i cili do të sjellë në Europë gazin nga Azerbajxhani. Ky vendim vjen pas kërkesës së disa senatorëve që të ketë një përditësim të raportit teknik sa i takon dy fakteve të reja. Në fund të korrikut pati ndryshime të disa aksionerëve të konsorciumit, ndërsa në shtator u bënë në shkrimet e parë të kontratave afatgjata të shitjes së gazit natyror nga projekti Shah Deniz. Deri tani shoqëritë që kanë firmosur me shoqërinë shtetërore Azere, Sokar, Janënel, Hera, Shell e tjerë. Projekti parashikon kalimin e gazit nga fushat e Azerbajxhanit në Gjeorgji, Turqi, Greqi dhe Shqipëri, ku përmes tubacioneve në Nujore në detin Adriatik do të mbrinë në jug të Italisë dhe prandaj në Evropën Perëndimore. Gazelci TAP do të keni kapacitet prej 10 milion metra kub gaz në vit. Gjatësia e tij do të jetë 870 km, 550 km në Greqi, 205 km në Shqipëri, 110 km në detin Adriatik dhe vetëm 5 km në Itali. Shqipëria e parapriu fillimin të tenderit ndërkombëtar nga projekti Trans-Adriatic, duke miratuar kohët e fundit në parlament, marrëveshjen e investimit të nënshkruar në prill të këtij viti, mes asaj dhe konsorciumit, marrëveshje për 1 miliard eurosh. Shqipëria nënshkroi praktikisht dhe një memorandum bashkëpunimi me Italinë dhe Greqinë, që i hapi rrugën për zgjedhjes së projektit TAP.